Jo, përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur përsëri në video për gaming dhe pris mirë se keni ardhur përsëri në video të re me EA FC Mobile bro. Bro, nuk e keni për nuk keni për ta besuar këtë video po e bëj fiks në orën 1 të natës. Bro, sepse në këtë orë më ka rënë ai lojtar që nuk e besoja kush do më binte, por gjithsesi bro, Uh, është ora një natë që do, do ju lutesha bro kush e shikon këtë video ta bëj shpejt një like, një subscribe se ja vlen sepse jam duke e bërë këtë video bro me gjysmë sy të hapur gati gati dhe prapë po flas. Sikur të jetë ora 5 e mëngjesit, 5 5 e mëngjesit, gjithsesi unë në 5 mëngjesit fle bro, por nejse vaj është. Nëse bro, nuk nuk keni për ta besuar të futemi pak në temë tani bro se kush lojtar më ka qelluar, po është një lojtar 116, vis 117, por, por Tek eventi Champions League bro, më në fund një lojtar i mirë se kemi vdek. Tani bro është 100% o Courtois, o Eze, o Szoboszlai, o Gareth Bale. Po Gareth Bale nuk është. Qetësoni bro, mos mos e vini në alarm Gareth Bale OMG, po nuk është Bale. Kështu bro, në qoftë se jeni gati, është një lojtar më pak over se Bale, 116, por ai lojtari mua më është dashur më shumë se kur uh, është një portier që Nuk tani e zbuloj, bro, pa e thënë unë. Më ka rënë, bro, Thibaut Courtois, një ndër portierët e mi të preferuar, dhe të ekipit tim të preferuar, edhe nuk e besoj bro sa e mora direkt max, nuk kish shanse mos ta çoja max, 121 over, shyqyr o bro, më ra një portier, ose të paktën më ra një lojtar i mirë pas shumë, pas eventit të TOTY-t, Uh, kam tani bro do marr atë Kimmich, Kimmich bro që kam thënë para dy videosh, nuk e mbaj mend, kam bërë goxha video të deri do të ditë. Është bro ky Kimmich te UEFA Dream Chasers, te ja, ky është ky Kimmich, do ta marr edhe këtë Kimmichin bro, do ta çoj 121 që ky ri R R R B R right back, më thonë sulmos. Bro i djath. E marr shumë shpejt bro 6400 bën, unë 5000 5600 më them kam, kështu që bro mund ta marr nesër, po. Nuk prita bro, ta dini bro që unë do marr te Kimmichin po kështu që nuk të bëj video për Kimmichin, do them që u oh, më Kimmich, Kimmich. Se e bëra një video më mbrapa. Thjesht bro, ka që kisha mra Courtois jam shumë i lumtur bro. Nuk e keni ide ekstrem jam nuk e keni ide bro sa bërtita kur më ra. Është dhe natë bro, fuck, se keni iden. Mi që është pak lagja këtu bosh bro se të kish komshi do më kishin nalë me shko bejsbolli mu në dirë do më kishin fut një dajak dhe as Courtois nuk do të kisha shijuar. Dhe si bro, bëni like një subscribe edhe le të vazhdojmë me video bro. Courtois janë rak kështu që GG. Këtu bro kemi çfarë FC Champion me 6 ylla kështu që nuk kam fajin nëse na bie një lojtar i fortë na të na degjeneroj të na mos i keq. Sepse normal, kur shkon me 6 ylla është ka dalë jave e dytë e Champions League-s bro. Ah, Landi. Dhjora sa i gjatë. Bëri dhe hat-trick Haalandi sot, bro, nuk e di që se keni parë FA Cup, FL Cup, nuk e di çfarë ishte, fam duhet FA Cup. Bëri hat-trickin dhiu jetën kundër Liverpoolit e degjeneroi, bro. Liverpoolin e ka marrë inat pak, po po është e kam bro se s'ka faj bro Liverpooli ka atë anë atë që rosin, Arne Slotin keq. Mirë bro, ikëm kjo tema e Liverpoolit se s'mi gjithë fare. Ja bro, ja ekip, ja Courtois, bro, shumë i lumtur që kam lojtar të Champions League-s. Më thënë, ma duhet kjo është, po të më biri në pako bro, në pako vet. Tani bro, mua si kur të më binte ose Gareth Bale se, shko, Hezja s'më duhet, rrjedh LW, po nuk më duhet. Uh, ai Szoboszlai ju e dini që unë ju e dini që unë bro së më kam. O bro, harrova fare, unë mund ta ndryshoj me atë kajtin, bro, më duhet, më duhet. Hajde kur të bëri rrotullim. Bro, edhe Szoboszlai të më bëri super, ndjes bro. E ngatrova me atë pozicionin 4-2-4. Nuk e di në qoftë se mbani më 4-2-4 kur e kisha një farë kohe, se kisha vetëm Pirlo me Zikon, prandaj, fuck, bro, nuk di pozicionin tim, i kam nxjerrë jetën me me skleroz. Më duhet bro të ish kajtin, më duhen që të gjithë përveç Ezes. Përveç Ezes bro më duhen të gjithë ata. Courtois bro ishte shumë i nevojitshëm se ai David Raya. Është Courtois mund ta jep plot gola ore po. Nuk ka krahasim me atë David, ai David Raya ishte shumë i lodhur bro. Shumë i dobët, nuk, nuk më pëlqen se është një portier bro 1.83, imagjino. Një portier i shkurtër bro është si një sul, një sulmues ose një winger që zi të dribloj. Opa, na çau, por më ova, offside bro, tha se ishte offside, prandaj nuk bëra asnjë bro. Hajde jesh Haalandin. Sa i natë valla. Tha se ishte offside, bro, e pat një moment kur më bëri gol ky Haalandi, nuk doli asgjë, domethënë u bë kamera gjithmonë si zhbet kur quhet goli offside. Nëse bro s'ka problem. A bro, më vini natën myllet ylli bro se jam për 4 ylla, veç për 4 ylla domethënë. Unë e çoja FC Champion me 10 ylla, merrja dhe 10.000 diamante, hapja pako. Fuck. Ju bro e dini, unë po të marra një 10.000 diamante e video, ta, ta dini, do hapi drafta. Po më bje, ah, mos, jo dhe ne aty si që Liverpoolit, jo. Jo, se mi Liverpooli në shë, jemi Reali. Edhe Reali bro që humbi 2 me 1 me Mallorcën sot. Le, vaj, lesht. Do zoti po humbi dhe Barcelona bro. Nuk e, oh, mos. Barcelona ka mbaruar, se tani ora 1 ka mbaruar që hy hy. Fuck o bro. Nuk, nuk e di fare se sa ka dalë, nuk e di. Pasha krejt. Do zoti s'ka fituar i e ras, një fansat e Barcelonës mos u prekni, se edhe pa më mund si në kopila, 0-1 pa mund. Ai e ras. Haaland shumë problematik ky Haaland jo bro. U qa pasi dha. E se s'mbrojtje, bro, unë sa mbrojtje. Sa do sa do bro, kur nuk e a e mbajti për zotin, a i që. Sa do sa do bro, kur nuk e një mbrojtje të mirë, as porta nuk ka çfarë të bëj. O Ziko, o pallosh. Qa po bën o shok? Unë se nuk do të së më se i kam mirë Ziko ja fut portës time në mbrapa. Pu, pu. Të shoh, po Gvardioli duhet të kaloj këtej. Duhet të marrë një CB, se Gvardioli nuk është mirë, aty duhet të lësë pas formacioneve të veta. Përveç Kimicit, bro, se Kimici i bën shumë i të pozicionit. E, e kam pas gjithë, e kam pas lojtar. Oh, oh, doli para, mos. Kurtua. Mos o vlla 2 me 0. Ajo Kurtua bajle që nga mos. Ai humbë, mo bro, nuk ka shans i bi comeback ti. Fuck. Fuck, o bro, senat po më vinë. He, na bro, do, do ta kish kap Dy mbrojtësa të shtrirë në tokë, o bro, qa? Dy mbrojtësa të shtrirë në tokë. Se ku janë mbrojtësa të mbrojnë aty, bro, nuk e di. U, okay, ma duhet ke. Dhe ma duhet ke, bro, do një ndihmë, o vlla. Hajde crossing zone, e, falla, e mora avantazh, vajle. O, i, i verdh, GG. Hajde bro, në një free kick tani. Apo më duhet se s'ke free kick ku aty, se e ka larg. Bravo refer. Thash është larg. Ku t'ja jap? Aja është nesës. Hajde, është Gabrieli. Mo, nesa, gol, GG. Merre topin. Topin se thash. Nga të pa. Se piça ka nuk tha gjë, nuk tha gjë të keq. Një dy, një dy, një dy, bro. Një dy, tash ty. Mos. Hajde ma pe, topi para, hajde, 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 GG, bro. Hajde ma duke. Ha të dhjosha ma duken. Ha bëj ato gol, bëj ato gol, gjë Bravo Rise, ah, po kajt, po kape be. Kape mutin. Mu kokë të kaloj, hidhu qik. Sa i ngrirë. I edhe unë e kapja atë. Isha unë kartën FIFA i dhe rasën sa mirë isha. Isha 122 euro max. O, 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 mbrojtja, qa po bëjnë mbrojtja, qa po bëjnë mbrojtja? Dhe sa më pastaj e ka fajin David Raya. Çfarë ka David Raya? E pa pa çka gabimi bëri ai, dy mbrojtja aty. E, olla, po është pas nuk shtypet, ata driblojnë këtu tani. Duhet ta bëjmë kërkesin për të marrë karton të verë, për të marrë dalim me të kuq. Ke Will Palmer, oh fuck, Palmer, Palmeri. Palmeri. Okej, okay, Palmeri RW, nuk e nuk e kuptova shumë, po vajlesht. Hajde, ma duhet ke. Fuck, o, bro, nuk kam kut. E lus me auto legeni. Gol, po, po, hë, valla, hë, ai shafër e, e nuk e godet do gjithë për së drejti djefsha lojtarin. Me ko krosi shumë i mirë se bën dot. Ç'a të mungon o djefsha? Je, bro, Haaland ish i shpejt. Fuck, iku, iku gol për vajlesht. Ai, i virasën. Shansi i fundit, fuck. Bo me të zëndësime se na lodhe, vlla. Sigur që do bësh me të zëndësimet. Para, para, sa më shpejt para, mos bëni gabime në pasa se u dhjeva. Tek ma pe. Para, si kthehet mbrapa, hale gjeni. Ha, mirë, lozë mirë. Jam shumë, ja, bro, ky po bën harambol, opa, doli ky. Ziko. Ore, Ziko, hë, vlla, shiko mbrapa, vlla, shiko mbrapa. Qa lojtari, i vin topi, ai nuk e merr. Shansi, si, si e mbyll referi, o vlla. Pu, më me të mbas keq dhe sa Sa do bika ishte kështu vlla, një ma mbylli lojën plus Ziko ai vajti topi bërball u shty mbrapa ai. Shiko vlla, ke syt në ball. Nuk e di bro, nuk e di në qoftë se do e bi dhe një lojë tjetër se po e bëra edhe një do më iki truri bro. Pa e bi dhe një bro, fakt, e të fitojmë të mbasin të jetë qa të jetë. Të bet sa të bet bro, unë nuk më intereson. Uh, një me të fanë dhe realit i për vajlesh, më me Palestinë, respekt bro. Nejse, nuk është se kam shumë probleme, se në se nuk jam shumë i fokusuar te ranka, thjesht shumë dua të bëj build, ta bëj ekipin e fortë, bro, se normal. Po të kesh një mbrojtje të fortë fiton, se nuk ka lidhje vetëm sulmi, bro, mund ta kem sulmi me për shembull me Mapen, me Dembelen, me Maradona, me Pele, e, e bëjmë një tjetër sulm në treshe. Pele me Maradona, me Cruyffin, me këtë duash ti, nëse nuk e një portë, një mbrojt, një mbrojtje të mirë nuk e fiton dot. Se bro, sa do sulm të mirë të kesh ti, siç ka pasur Parisi bro, kur kishte Messi, Mbappé dhe Neymarin. E pas janë një gol, ata gjithsesi bro, ata mbrojtjen e mirë e kishin, Donnarumma, Marquinhos, Hakimi e tjerë. Bro. Tjetër punë kjo ime, unë kam mbrojtjen cop cop. E keni bro, mbrojtja ime është plot me 115 vjeça përveç Guardiolit. Edhe tani përveç Courtois, se kisha dhe portierin 115, nxija jetë. Shiko çfarë bën Nesta. Nesta del CM. Mbrojtja ngelet me një minus 3 mbrojtësa, 4 sulmuesa. Tani ky ja bën një fines dhe unë i them portierit çfarë po bën. Bravo Courtois. GG. A e pa, bro, e pa bosh, pse mos ta godise? Mbrojtësat vlla se ku janë, nuk e kam iden. Ja pa bro, ma duekja dhe aq, ma duekja. Qysh? RW. Oh, pasi bukur, ja, mos e shpërdoroni. Hec. Bravo Mbappé-ja. Nuk e di, Mbappé do ta lësë të bro, se s'lozë mirë. Oh, okay, ma dueke. Hajde se dolën mirë, para dolën mirë. Mos bi gaf ta humbësh. Mos bi gaf, Zamorano, mos bi gaf. Yes, GG. 1-0 bro. Kemi marrë avantazh, por s'ka rëndësi sepse ka plot lojë, është në 16. Kluivert. Okej, okay, këtu mbrapa më bëri një si fake aty. Oh, bravo Zamorano, që në formë sot. Ec. Ziko. Ziko, oh, bro, fuck. Seriozisht e kam bro, ky Ziko po ma nxin. Oh, ma pe bosh, prit ta them pastaj. Mos, o vlla, e bllokoi Kimmich, ishte offside. Ç'a ndodhi o vlla? Offside. Po, në se do të thoya, po ta mendosh bro, e kujtova, Ziko 117 over. E los keq. Ose nuk di unë të los mirë me Zikon, ose nuk di ta komandoj unë mirë si di skillsat, po mua Ziko për aq over sa është më duket shumë kot. Do të bënte magji, bro, është brazilian, zia jetën. Kush mendon ky ka Zikon thotë dhia rasën ça shyri ça kështu. Mua Ziko asnjë fall, asnjë far ndihme nuk më jep. Ose s'di unë të los mirë me Zikon ose nuk e di. O Roberto Carlos, i kemi problem Roberto Carlos në te. U, ça kalim mos, e si pa pas. Ç'a ndodh bro, ç'a ndodhi? Jo, e, e pato bro. Si është ngelja e kuqe. Hajde ma duhet ke pasi pasi dhjesë tash pasi bukur. Më ta kisha godit bro po. Hajde s'ka gjë. O bosh, ky është i shpejt ky tullat si zezak. Mos o bra, si tani. Po. Për blok se je ban se ke thënë njërit nigerian. I kanë çarë edhe bro dhe let's keni më vijë. Se bisha ka bro keni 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 mos. Courtois, Courtois, oh bro, është por Ndjem shumë emocione bro që kam një portier tani. He, pa dy herë, tre, jo. Tre herë gati gati goditi, goditi edhe një fund që ishte për tapin e kapi direkt. Do të ikiti bro, ndjem shumë i lumtur. Sa ko kam pa pas një portier të tillë, kam me atë David Ryan, më është nxirë jeta. Më përpara në FIFA 25 kam pasur një Van de Sar dhe një Oliver Kahn. Oliver Kahni bro edhe pse i shkurtër, ishte një portier super luks. Kurse David Raya kopil, kopil ngelet. Okej, okay, Alorian bro, një gol mendoj se do ta ja doli bosh. Oh, Nesta po, ore vlla, e kape topin, kape tamam dhe hiqe mutin. Nuk lozin tamam ta mbrojtat. Ma duke, hajde mos është ky Kimmich hajri do zotit se me Champions League bro, W event i mirë. Me 100 ama më duhet të më japi edhe 117. Ma tha 117 eventi mi mirë është. Qa ti biu, ky ky më shputhur me ma duhet no i palosi. Hajde, hajde, ma duhet ki ça i bëri. Uhu, fire bro, super gol flak, a e pat. Nuk është normal ky ma duhet. Shiko. Shi i kaloi tre tre reshe pa problem. Pa problemi, u pullon treshe. I palosi, GG bro, kështu duhet, kështu duhet. Ha bro. Alorian, opa, iku bro, është është rrezik sepse 2-0 nuk është rezultat 100% se. Opa, e ka tapin, bravo Courtois, bravo. Ishte kjo ishte lehtë por nëse. Mbappé. Hajde ta bëjmë tre për ta sigurojmë. Bravo Ziko. Bravo. Ha mor, kur e bën njëri mirë edhe tjetri o vlla. Qa është kjo gjë? Hajde. A a mendoni bro se Rainbow Flick është një skill shumë jo kështu. Edhe ruletin bro, është ai që rrotullohet lojtari me topin, e ka marruar fare skill. Fa bro FIFA do të rregulloj gameplay të bëjmë sa skillsa bro. Të lozim FIFA tamam tamam. Se s'më pëlqen vetëm në FIFA, merr topin godit bro. Do driblime të bëjnë lehtë, skill move, gameplay të ndryshoj. Ndryshoj gameplay bro 24/7 në FIFA. Hajde Nesta, a bravo Nesta të Ziko, Ziko të Zamorano, Zamorano tek Madueke. O ba vë komentator tani. Es Madueke, o Fabregas i bro, Fabregas ishte lojtari i freskët se sa e futi ai. Po hajde dribloi prap Madueke bro. Nuk ndalet ky zeza, ky djalë. Madueke, qa skill, sa o vlla. E di, a, i lash pa dashje, mos o vlla, se qa Roberto Carlosin e lash me gisht në, në gojë. Qa i kanë bërë Roberto Carlosit o vlla? Madueke? Madueke e bën një se meriton një gol. Madueke ça driblime, sa të dhjesha më. GG bro, kjo ishte super ndeshje. Të gjithë lojtarët kanë bërë lojë. Kurtua më shpëtoi fix si Inter si shpëton Reali një reale. Prandaj unë Reali sot se s'kisha atë Kurtuan se bra. Një GG bro. Super frek, ma, Madueke bro është perfekt, nuk kam parë një W, më të mi mund të kem parë bro, po për, për mua për momentin, ja. Nëse bro GG, uroj të ketë pëlqyer kjo video, ndeshja e parë nuk ishte shumë e mirë, WhatsApp çik, por kjo ishte. Pse fituam normal. Por gjëja më kryesore bro, shumë me gjashtë ylla, por më kryesore nuk është kjo, është që është që bro mora këtë personi tu Thibaut Courtois bro, Thibaut Courtois, më shumë i lumtur që më qelloi. Të gjithë bro W ose të lumt, bro ose bravo në komente, më në fund fati im rikthehet. Edhe bro, kujt i ka pëlqyer kjo video, të bëni like, një subscribe për Courtois dhe për mua, edhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.